Mbroma, mirë se keni ardhur në Shqip, në Dritare Televizion, me një tjetër histori shqiptare, ku doje ti ka Shqipëri. Dhe ka Shqipëri ku është Flanca Mirashi. Përshëndetje, mirë se keni ardhur në Shqip, ku jeni ju tani? Përshëndetje, unë ku jam, në sensin ku jam, jam në shtëpi dhe jam në Strasburg. Ju jeni në Strasburg. Dhe bashk kemi punuar në gazetën Koha Jon. I thatë ju vajzave që komunikuan me ju të stafit dritares. Unë pse nuk e mbaj mend këtë gjë? Kur kemi punuar në çfarë kohë? Unë kam punuar në Koha Jon në mars 97. E po, në atë kohë s'mbaj mend, mundohemi të mos mbaj mend asgjë nga ajo kohë. E qartë. Ju ikët? Jo, unë vija në 97, në vija nga Amerika. Oh, sa që të shpe. Ju jetonin në Amerikë dhe erdhën nga Amerika në Shqipëri në 97? Jo, unë mbarova studimet e mia histori gjeografi në Tiranë në 95, edhe në një program të Ministrisë Arsimit për Vendet në Zhvillim, mua akordua një bursë në Shtetet e Bashkuara në New York, ku bëra 2 vjetë atje, u ktheva për të parë familjen në Shqipëri, ishte luftë dhe unë nuk isha në djeni se që po ndodhte, dhe mbeta në Shqipëri, pambaruar dhe shkollën, pambaruar studimet atje. Vetë mja rrugdalje ishte për të ardhur në Tiranë, sepse unë familjen e kisha në një qytet të vogël, në Bulqiz, kështu që nuk e shifja veten me perspektivë në Bulqiz, punoja ashtu si që unë aspiroja. Kështu që erdha në Tiranë dhe ishte një njoftim që gazeta Koha Jon kërkon të gazetar, dhe unë erdha atje, kemi punuar bashk të apartamenti Nikol Lesit, ku ishim ndanim stafin e gazetës me familjen e Lesit. Mbaj mend që ka qenë Edi, djali i madh i Nikolës, ka qenë maturant. Por ishte shumë e vështirë, unë jam shumë frikacake nga natyra dhe kalova në arsim. Ike, le shpejt. Se mbaj mend 9 muaj më duket kam punuar aty, botova edhe në për gazetat e tjera, me ndihmën e kolegëve natyrisht, tek Koha Jon, tek Republika e Kosovës, e me radhë, pastaj kalova në arsim, sepse 97-a ishte shumë e frikshme, unë isha vetë, ishte shumë e vështirë të mblidhje informacione si që duhet, ishe gazetar terreni si që isha unë, kur shkoja unë me këmbe, me vrapë, shpesh ishte shumë vonë, kështu që për mua gazetaria ishte një ëndër, po mbeti ëndër, nuk u realizua ndonjëherë. Pastaj ikët? Pastaj u emrova mësuse në Yzberisht, kam dhënë frëngjisht 2 vjetë në Yzberisht, mësuse zëvëndësuse. Prej aty kalova në Kamëz në 2000 dhe kam dhënë anglisht deri në 2015-ën në Kamëz, në gjimnazin e Kamëzës Ibrahim Rugova. Mësuse gjuve të huaj, do me thënë, latë ëndrën dhe u këthyet gjuve të huaja punës me nëzënsit. Po. I kam adhuruar gjuhë të huaja, por kur unë kam baruar gjimnazin, nuk ishin nxënësit që zgjidhnin studimet e larta. Ishte një komision që vendoste për gjimnazistët si pas rezultateve, si pas njoftësive, ne edhim shumë mirë si funksionante. Edhe mua më akorduan bursën histori gjeografi, por unë i mbarova shkollën, por si kur gëlltita sup të thartuar vitin e parë, se s'më pëlqente, po pasta historia shumë e bukur, është pjesë e kulturës dhe unë e përqafova kollaj e mbarova studimet. S'ka gjë, të gjithë shkojmë të këfatu ju, nuk ne e përsakton do të askush fatin. Unë kanë dashur gjithmonë të bëhem gazetare, bëra shkollë në gjuhëve të huaja, gjuhët e huaja s'më kanë të requr asë njerë, dhe u bëra gazetare. U bëra, ja, u bëra në kohën kur ti ke ikur. Në atë kohë unë gulla këmbë të ria aty, me gjithë frikra dhe mija. Se di pse, isha shumë e re për të kuptuar që farë në dothë, në base. Ndërko, unë vazhdoj jam gazetare. Ju vazhdoj një jeni mësuse? Po, unë vazhdoj t'jem mësuse. Unë vazhdoj t'jem mësuse dhe përkthyese. Për gazetarin kam gjithmonë ndër, kam shkruar disa artikuj për gazetën këtu
gazetën DNA, Dernière Nouvelle d'Alsace, por nuk mi janë botuar asnjëherë. Jam përpjekur të shpjegoj arsyet që shqiptarët ikin, pse shqiptarët janë Alsas, sepse zona ku jemi këtu quhet Alsas, ka A, ju jeni qenë. në Alsas? A, interesante. Është një histori shumë e bukur. Alsasi ka një histori Po. shumë të bukur, 5 herë gjermane, 5 herë franceze, Po. Alsas Shumë, rajoni. shumë interesante atëherë. Tani kthehemi te zysha historisë. Edhe tregojmë pak historinë e rajonit ku jeni, sepse është vërtet interesante. Po, Alzasianët të quhen popull me tet almond e cœur français, me kokë gjermane dhe zemër franceze. Sepse ato e kanë kërkuar të jenë me Francën. Nuk është se Franca i ka pushtuar dhe flas për historinë në fillimet e saj, pastaj luftrat midis fuqive të mëdha kanë ekzistuar gjithmonë, sidomos zonat kufitare. Por alzasianët vet kanë kërkuar që të jenë me Francën, sepse kur në kohën në mesjet kur feudalët vun taksa edhe për rrugët ku shkelnin qytetarët dhe për produktet që shisnin, qytetet u zvogluan, ishte e pa mundur do të paguaje taksën për të shkuar për të bler produktet bujqësore, do blije produktet do paguaje, do ktheheshe rishtas do paguaje taksën në kthim, ishte shumë e pa mundur. I kërkuan Gjermanisë ta zgjidhte këtë problem me një reforma, me në një amnisti të rrugës, paktën të faljes së taksës së rrugës, nuk u bën nga Gjermania, atëherë u mblodhën gjithë feudalët e Alzasit dhe shkuan në Paris. Edhe ju than që ne pranojmë të jemi me Francën, të futemi në nomenklaturën e territorit francez, vetëm që të na hiqni këtë barr sepse po vdesim nga uria. Edhe Franca e mori përsipër të mbronte alzasianët, territorin alzasian dhe ti mbante për vete duke shpallur luftë Gjermanisë dhe që atëherë Alzasi është me Francën. Por Gjermania ka tentuar her pas here ta marri, por janë shumë korrekt si gjermanët, me oraret, janë shumë preqis, nuk premtojnë kollaj. Edhe kur ata e kanë në dorë një gjë, thonë dëgjoj, unë do bëj diçka, por nuk premtoj. Në fakt e realizojnë. Do me thënë, kanë gjelur Gjerman, sa do që... Po, por e duan Francën. E duan Francën. E duan Francën, janë Po krenarë. gjuhët që flitën aty janë të dyja. Është gjuha Alzasit, quhet gjuha Alzasiane, është një dialekt i gjermanishtes. Unë i kuptoj shumë mirë kur flasin alzasiançe. Shpesh herë ata flasin alzasiançe për të shmangur se çfarë mund të kuptoj unë, po unë kur nuk ju kam dhënë atyre të kuptoj që unë di gjermanisht, i ja u kam lënë atë intimitetin në çift atje ku shkoj, në familje. Le të flasin si të duan, kanë të drejtën e tyre edhe po unë i kuptoj shumë mirë çfarë thonë. Sa kohë keni qeni aty ju? Jam këtu ka 7 vite që në 2015. Do me thënë, si shkoi jeta juaj basi ikët nga mësuese në Tiranë? Erdhëm në asgjë. Supozo që zbret nga avioni diku dhe ti nuk ke asnjë lloj ideje. Unë mora tre fëmijët, në fakt Shqipëria nuk na rehaton ne, nuk na i krijon mundësinë të kemi dignitetin dhe të punojmë. Unë isha shumë idealiste pa erdha dhe nga Amerika, po nuk mu përgjigj Shqipëria ime fatkeqësisht. Kam punuar 20 vjet atje dhe jam përballur gjithmonë me pyetjen pse u ktheve nga Amerika. Kështu që unë u ktheva se isha e dua Shqipërinë, e dua atë vend, e dua shqiptarët, dua gjuhën shqipe, adhuroj. Por ishte e pamundur atje të kishe një perspektivë siç ti e dëshiron, një perspektivë për fëmijët, për vete. Nuk shija dritë optimizmi dhe erdha në Francë. Gjëja e parë që bëra u paraqita në institucionet në prefekturë. Unë fatin e keq që pata se erdha, kam ardhur me 12 korrik. Ishte ditë e diel, me 14 korrik është festa nacionale e Francës,
është shpallja e pavarësisë Francës, edhe mua më desh të rria 3 ditë jashtë me fëmijët. Jashtë. Edhe është shumë interesante kur e kujtoj sot se nuk është se më mungonin paratë për të shkuar nëpër hotele, por i mbaj aparatë për të prerë bilet kthimi. Do me thënë, kisha aq para sa të blije një bilet kthimi. Edhe një bilet kthimi, shumë e vërtet. Edhe, viti dhe njerë, viti? Në 2015. Në 2015, mbasi kisha punuar 20 vjetë në Shqipëri, ti kisha aq para sa të kthehesha. Kaq kisha, kursime dhe tua, kaq ishe. Dhe isha me tre fëmijë. E tre fëmijët, edhe im shoq erdhi pas nesh, na u bashkua ne me ne në nëntor të atij viti 2015-s. Ku ndonjë? Si, fjetët jashtë, më thua, me fëmijët. E fjetëm jashtë direkt, sepse na than, dëgjo, këtu ka shumë shqiptar, është e pabesueshme sa të hipësh në tramvaj apo të hipësh në autobus ti dëgjon shqip. Është nuk e di, kam përshtypjen ndonjëherë që jemi sa Kina. Jemi shumë. Jemi shumë, e është një mënyrë fantastike, është një mënyrë jashtëzakonshme dritare, që ne na është hapur një dritare, jemi jashtë, po shohim nga dritarja Shqipërinë dhe i flasim njëri tjetrit, është shumë e bukur kjo, edhe koncepti dritare është gjeniale, fjala e gjetur. Dëgjo, po bëj një parantezë, Rudina, në një moment kur djali i madh i imi ishte 4 vjeç, edhe me sa duket e kisha përsëritur shumë herë që unë me Rudinën kam punuar, unë e njoh Rudinën nga afër, edhe djali im duke parë shqip në dritare, më thotë, mami, kur ktheva kokën unë dhe qesha si kur të kisha aty në shtëpi, tha, mami, a të vjen keq që Rudina është e famshme dhe ti jo? I thashë, jo, mam, nuk më vjen keq, unë jam krenare për shoqën time, që këm gullë se ndej një nisti kam, unë jam frikacake dhe ja ku jam, s'ka gjë. S'ka gjë të idealit, mos u mërzit, se dhe mua vajza, disi më thotë, mami, po ti pse punon në celular dhe jo në televizor? Fëmijët gjithmona e gjenja arsye. Pse? Ma dhe kur unë i them për diçka, jo thot mos më kraso, sepse do filloj të krasoj dhe unë. Kështu që fëmijët e gjejnë gjithmonë një gjë për të ankuar e për të kërkuar nga prindrit. Po përderi sa kemi qënë bashkë këte koha jonë, kemi qënë dhe do jemi shoqe për jetë. Ajo është koha që e parushme, më dhe është vullë e madhe në jetët tona, ajo kohë. Koha e kohë sonë të 97-ës, nuk shlyhet, nuk ka shansë të shlyhet asgjë. Ndërkohë ju në 2015-ën shkoni me tre fëmijë në Francë, në kaq vite mbas 97-ës, ndjeni pashpërblyer nga jeta në Shqipëri, dhe ikni me tre fëmijë dhe rini 3 ditë jashtë, në pritje për të marrë një bilet kthimi, sepse nuk i dije si do vente, apo jo? Erdha me idenë që do shikoj deri në shtator, edhe do kthehem në shkollë. Edhe një nga kosovarët që më dëgjoj duke folur shqip me djalin në tramvaj, erdhi dhe tha, zonjë, tha, ju keni ardhur sot, po, i thash unë, se po i thosha djalit të shikoj në hartë ku do zbresin nga tramvaj, edhe tha, dëgjo, tha, do t'i tregoj një sekret vogël, tha, mos u largo nga prefektura, rria ty, sepse, tha, në momentin që ti largohesh, tha, vjen dikush tjetër të zëvënson, edhe ti ka mundësi të rrish edhe një javë jashtë, edhe dy javë jashtë, derisa të vi rradha. Kështu që je jashtë, rri jashtë, tha, fati madh që është verë, mos lëviz. Edhe 3 ditë për para prefekturës, edhe kur kaloj sot e sot aty, më jep një ndjesi, më rëqethe trupi, them, wow, ose kur shof njerës që rrin aty, përpiqem të afrohem, të dëgjojnë që a gjuhë flasin, nëse flasin shqip, po ne kemi një fizionomi kështu që njifemi me njëherë, edhe ju flasë për shëndetje, një shqiptarë, kur keni ardhur, a keni nevoj për gjë, mbaj vazhdimisht ca bileta të mbushura, bileta tramvaj, se shumë e vështirë dhe ato makinetat për të mbushur biletat, janë shumë vështira, nuk kuptohen, janë elektronike, edhe është një aparat i ri për ne dhe nuk e dim, unë me thënë drejtën ato 3 ditë pa lek, pa bilet kemi udhëtuar fati madh që s'kam pas kontrol, se të fikin me të kapë biletat, ato gjobat janë shumë të shtrejta, kështu që i mbaj ato biletat një kalimshe, i mbaj gjithmonë me vete, të mbushura.
Se më thosh dikush të duhet të ndimosh. Se merë, po, se merë gjob. Unë që në 2015, falë, jam edhe vullnetare Karitasit, dhe Karitasi nuk është shfare afër me prefekturën. Edhe unë i heth një sy kur kaloj aty, i shof një herë, po ne si kur e kemi të shkruar në balën. Ashtu. Sa ta shof shtjetri, mi thua, mirë mëngjes, takt, kthehen përgjigjen, e sigur që është shqiptar. jemi dhe të bukur, a? Është e çuditshme, i njeh shqiptarët kështu tak, jemi shumë të bukur. Pastaj ditëve në prefekturë, pastaj gjërat ndryshuan, të ndihmoi fakti që flisje gjuhën, çfarë ndihmoi? Jo, unë flisja frëngjisht pak, sepse unë vërtet pa ta bërë gjimnast frëngjisht, kam pas një mësus të mrekullushëm, që kishte frëngjishten perfekt, por unë nuk bëra më në fakultet, nuk bëra më hyra zëvëndësuse me idenë që do fillojmë mësuse histori-gjeografie, mësoja vetë në shtëpi, pa shpjegoja nxënësve, ishte një vështërsi, po që mua më vlejti më vonë, por nuk, në faktin që je shqiptar nuk të hynë më në punë asë një gjë, sa të shofi nacionalitetin shqiptar, ti futesh në sirtarë dhe zdo me ditë njëri më se fletë frëngjisht, se fletë anglisht, e shumë vështirë. Që do me thënë kjo? Kjo do të thotë që Shqipëria figuron në listën e vendeve të sigurta për vendet e Europës dhe ne nuk kemi asë një lloj prioriteti më. Fol frëngjisht sa duash, fol anglisht sa duash, ti quhesh shqiptar, shofi nacionalitetin, në letë kthehen në Shqipëri, letë shkojnë atje. A, do me thënë, sa po ti nuk je prioritet, ose më sa këthë ndryshe ti duhet të kthehesh, sepse ti nuk je njëri që duhesh në muar. Jo, s'ke arsye të vish këtu. Si e shikon ti këtë gjë? Si e shikon ti këtë gjë? Të duket normale se në fakt prioriteta ata kanë njerëzit në luftë, njerëzit në varfëri ekstreme, njerëzit që po ti thuash unë nuk jam i rehatuar në vendin tim, ai thotë ti po kërkon çiksi shumë. Rehati s'ka asgjë kundi. Kur kam bër një konferencë shtypi, një konferencë në video në kompjuter për kulturën shqiptare, sepse përpiqem të justifikoj çdo sjellje që për këta nuk është e këndshme, çdo sjellje tonën, ne jemi pak kokë fortë me radhë dhe këta e shikojnë më një herë që si mungesë edukate, si mungesë respekti e tjerë. Edhe unë organizova përgatita një konferencë për kulturën shqiptare, e cila pati vërtet shumë jehon, pata shumë e-maile, pata shumë pyetje që më bënin, dhe ju thash që nuk është e drejt neve vim për arsye kret objektive, se nuk jemi njerëz aventurier, jemi njerëz të punës, jemi njerëz shumë punëtorë, dhe vërtet, të gjithë punojnë në Francë, sa vinë, futën punës, me të zezë, me të gjithë punojnë. Disi mu përgjigj që shefja ime e Karitasit, që e kisha aty se po më ndihmonte për ato formalitetet në kompjuter, nuk kisha kompjuter aso kohë, më tha thanza, edhe Franca ka pasur udhëheqës të këqinj, po ne nuk kemi hipur nga Franca, ne kemi kaluar mbretin në gjotin, edhe kemi ndenjur këtu, dhe kemi jetuar, ju ikni. Nuk tregon kjo, nuk është arsye, du të rini atje dhe të bëni, i thash më falë, po sa mbretur duhet kalojmë neve në gjotin. Unë isha mësuse edhe kur ndani morët e mësimit në shtator, ishte një kalvar, ishte të mershme. Unë shkova në Kamës për qënë mësuse histori e geografi, edhe më thanë, mund të marrësh, kam shkuar në prill, mars-prill, edhe më thanë, mund të marrësh anglisht deri në fund të vitit, se nuk kemi mësuse anglishte edhe të shofim sa po të kemi orë historie, do të kalojmë histori, i thash në rregull. Pse anglisht jam nuk më shqetësonte, unë anglishtën e kisha. Në momentin që vinte shtatori, më jepnin histori, pastaj më jepnin anglisht, më fal. Në 8 orë më thoshin je jashtë profilit. Do të heqim nga puna se je jashtë profilit. Dhe për 15 vite që unë ndenja atje, erdhën gati 10 mësues historie e gjeografie dhe asnjëherë nuk gjetën orë historie për mua dhe unë vazhdoja të isha mësuese anglishteje dhe vazhdoja të isha jashtë profilit. Unë shpresoj që këtë intervistën time ta shofin drejtorat e mi, edhe ta shofin ata që mua më rridhin lotë të çurk për të pasur vendin tim. Unë kam mbaruar histori gjeografi dhe kam kërkuar orë histori dhe gjeografie. Një vit ka qenë shturp ta thuash, por është e vërtet, kur e di Zoti pse mos e di njeriu.
kur e din ata drejtora, pse mos e din dhe të tjerët, kur e din kolegët e mi, pse mos e di dhe publiku, do ndaheshin, më than mua, ok, do t'japim orë historie dhe do ndaheshin 28 orë historie dhe ekonomi. Ishin 24 orë histori dhe 24 orë ekonomi, do ndaheshim i disë dy mësuseve. Unë që kisha 10 vjetë punë kamës dhe kërkoja orët e mia, dhe një kolege që vinte nga bankat e universitetit dhe në ndau drejtori 22 orë ekonomi mua dhe 2 orë histori. Për kolegen ishin 22 orë histori dhe 2 orë ekonomi. Edhe i thash drejtorit, unë këtë ndarje nuk e pranoj. Shiko, të bëj një pyetje. Okej, kjo është jeta jote dhe ti e di që çdo padrejtësi jotja është padrejtësia më e madhe në botë. Në qartë. Po pse është e drejtë me ty vendi ku jeton tani? Është një vend më i drejtë? Më thënë edhe pse ti je qytetare e ardhur, është më i drejtë. Është më i drejtë. Rudina, unë kam marrë dokumentat në gusht 2023, 22, tani. Do më thënë, nga 2015, ti more dokumentat tani, në 2022-shin. Mas 7 vitesh. 7 vjet pa dokumenta. Pa dokumenta. Edhe kam filluar punë në shtator. Sa po more dokumentat, fillove punën? Po. Po. Isha mësuese histori, isha mësuese anglishte në gjimnaz, që kërkova në gjitha universitetet, aplikova në Shqipëri për të gjetur vendin ku unë vërtet e ndjeja, ku aspiroja. Dhe nuk më pranuan, dhe unë këtu jam pedagoge unë në Universitetin e Strasburgut. Ti je pedagoge në Universitetin e Strasburgut aty. Me çfarë arsimimi të Shqipërisë të është njohur diploma, çka ke bër? Mu njoh anglishtja e Amerikës. Anglishtja, të njoh anglishtja e Amerikës. E cila në Shqipëri nuk të njoh. Jo, nuk mu njoh, edhe kjo është qesharake. Unë kam dhënë provimin e anglishtes tek fakulteti gjuhëve të huaja, sepse plus që isha jashtë profilit, më thoshin që kjo diploma nuk njihet. Nuk njihet në Shqipëri anglishtja e New York University dhe njihej anglishtja e Universitetit të Tiranës. Kuptoj. Ndërsa në Strasburg, në Universitetin e Strasburgut, u njoh. Po. Më thënë, që këtu njësë padrejtësia e njëriu i cili nuk vazhdon do të më. Dhe ma do mendja që ti për vete, e kishe mbledhur mendjen që bota ishte e padrejt në Shqipëri, po nuk dohet të ishte po aqe padrejt për fëmijët e tu. Krejtë e vërtet, krejtë e vërtet, më lexoni kështu si një libër. Unë, pika që mbushi gotën, ka qënë djali im në gjimnas. Djali ishte i shkëlqyer me tëra vjeta. E kam vënë kastile një foto, nuk e di, a duket nga ekrani. Jo, që duket, nuk e largosh. A, e pash, e ke pak larg, po e shikoj, po. Edhe djali i maroj, ishte i shkëlqyer, është edhe këtu i shkëlqyer. Edhe bëm të pamundurën që ta çonim në gjimnazin Qemal Stafa, sepse unë kam jetuar në Mëzes dhe nuk ishte i zonës. E pranuan me shumë peripeci, e pranuan djalin, dhe kur solli notat e para të gjimnazit, erdhën 5-a, 6-ta, edhe djali që i rridhi lotët në shtëpi, se ishte gjyqin në shtëpi, që janë këto nota, më nuk më kanë pyetur, unë nuk më shtënë në një herë emri, o ma filani në mësim që unë të jem gjendur pa përgatitur, unë jam përgjigjur nga vendi, kam qenë gjithmonë aktiv, unë nuk e di ku janë këto nota. Në pamundësi se unë isha në punë dhe në të njëjtën kohë me djalin nuk mund të kontaktoja mësust, i them një kolegu, i them, a njeft në një mësuste që Qemal Stafa, po, tha i unë një, thasha mund të pysësh përse këto nota të djalit tim, ka që dobët është ai këtë vit adoleshente, mund të dhe të binte, po jo, deri në atë pikë. Përgjigja që më sjell kolegu mas disa ditësh, më thot, i kishte thënë ajo zysha që dëgjo, te neve vinë të gjithë nxënës të shkëlqyer me 9-ta dhe me 10-ta, po ne do t'i shpëndajmë notat, nuk mund t'ju vëmë të gjithëve 9-ta dhe 10-ta, do vëmë dhe 5-ta, do vëmë dhe 6-ta. Dhe perspektiva ishte zero. Do me thonë, si mund të kontaktoja unë për që djalin të merte notat që i takonin, që në vit të parë të gjimnazit, pa do ishte viti dytë, pa do ishte i treti, pa do ishte fakulteti, pa thash dëgjo, boll, vuajta unë, u përpoqa unë personalisht, po tek fëmia unë nuk duroj ma. E kam këtu atë listën me notat të djalit 5-a e 6-ta. E malë me vete, sepse ajo ka qënë.
Pika që derdhi kupën tënde. Thash jo, jo më. I thash tim shoqi, do t'ikim. O, nuk ikim, jemi në punën. I thash dëgjo, unë këtu pa punoj, thoshte babim një fjalë si kau për kasht. Puno dhe ha, mbush grashdin, edhe as një lloj kënaqësie unë këtu nuk po marr. Ne do ikim, do ta provojmë deri në shtator. Vështirësit këtu janë të jashtëzakonshme, por nuk kanë të krahasuara me vështirësitë atje. Ma shpjegon dot të ndryshimin e vështirësive? Po. Këtu nuk do flas shumë për vete, sepse unë u integrova shpejt dhe pata mbështetjen e francezëve, nuk i pata këto vujtjet e shqiptarëve që janë aktualisht, që jetojnë me mujë të tëra për jashta, në çadër. Kanë çadrat përpara bashkisë së Strasburgut kanë që në maj të 2022-shit dhe besoj se javën që shkoi i kanë hequr kur përjashta është borë. Unë shikoj borën nga balkoni. Edhe është një torturë jashtëzakonshme për strehimin. Çadrat e përpara bashkisë së Strasburgut, çadra ku strehohet kush? Që janë në çadra, rrinë ata persona që e kanë përfunduar procedurën. Nuk e di, keni ide në procedurës sa azil kërkuesve këtu? Jo. Është shumë interesante. Në momentin që lë gishtat, shenjat e gishtave në prefekturë, bën një dosje je parsyet për cilat ti e larguar nga vendi, edhe merë kohën prefektura për të zyra e emigrimit, për të trajtuar çështjen, dhe në një moment caktuar është një sportel unik për gjithë Francën në Paris, paraqitesh atje dhe argumenton gojarisht arsyet pse ti je larguar. Duhet të jesh bindës, në qoftë se bind ata personat që t'intervistojnë, merë statusin e refugjatit dhe ti mbetesh dhe pastaj zgjidhet magjia, merë një stre dhe fillon punë me radhë me radhë. Kurse për ndryshe, duhet të bësh një kërkesë të dytë brenda një muaj, kohët janë vërtet të shkurtra afatet, pranë CNDA, që është gjyqi, do të thoshim gjyqi apelit në Shqipëri, që ti përpiqesh të hedhësh poshtë vendimin e parë negativ, e në qoftë se përgjigja vjen negativ, statistikat janë 96% e kërkesave të shqiptarve bjen poshtë. Gjitha? Po, 4%... Aty të bashkia... Nuk jam vetëm shqiptar në çadra. Jo, nuk jam vetëm shqiptar, po janë më shumë se 50% janë shqiptar. Atëre, që ta kuptoj, janë më shumë se 80% shqiptar sepse ven emigrojnë më shumë shqiptar apo sepse janë ata që u kthehen, nuk i pranojnë kërkesën. Sepse procedurat tona janë shumë të shpejta dhe ne shumë shpejt gjendemi jashtë. Maksimumi këtu për 3 muaj ty të vinë gjitha përgjigjet, negativ, negativ, negativ. Në qoftë se vjen përgjigja e dytë e gjykatës negativ, për një muaj ti në nënshkrua në kontratën, për një muaj ti duhet të dalësh nga apartamenti edhe gjendesh jashtë. A, prandaj atëre te çadrat rrin shqiptarët, sepse atyre i vjen përgjigja negative dhe ata rrin jashtë, nuk kanë mundësi të mbajnë shteti. Po pse të lë dhe jashtë, pse nuk të përzë fare? Si funksionon kjo ide, që nuk të kthejnë fare? Kjo është me të vërtetë një enigmë, sepse Franca nuk të merë për robash me forcë të të përcjeli. Po, pra që ti ikësh vetë. Po, në momentin që Franca të sjell një përgjigje negativ, quheshi i përzën. Bashkë me të sjell një urdhër të largohesh nga Franca, që quhet obligim i largimit nga territori francez, OQTF. Kjo të bën frikë dhe ke një muaj për të larguar. Nëse ti dëshiron të largohesh me dëshirë, të thret dhe të jep ndihmë kthimi, të paguam biletat. Ti ndërkohë, ata nuk largohen ndërkohë, rrin aty ke bashkia, në çadra. Po. Në kushte mjerimi praktikisht. Pa tualete, pa ushqim, pa asnjë gjë. Shkon dikush nga Caritas e ndihmon. Kjo është ide? Po. Këtë vit, çuditshëm, ju kanë çuar dhe tualete atje. Ju kanë çuar këtë vit. Po, tualete këshu e portativ, për t'ju thënë që e keni kodë, do një të rini, rini. Ju instaluan dhe disa lavaman për t'larduar, për t'lar sytë në mëgjes. Do një të rini, rini. Më tregon do një moment kur ke qënë me një prej njërzve dhe i ke thënë që ja ke shpeguar procedurën se ka dhe njërës që nuk e kuptojnë.
Ai e mendon si shenjë të mirë, për shumë që e rëdhe tualeti. Nuk e kupton që ajo është një shenjë beqat dush. Unë, gjua në njerë nuk shpjegon sa që duhet. Edhe për shkak të mungesës të komunikimit. Ju ke thënë ndonjëherë njeriu, ju ke pyetur ndonjëherë, i ke thënë që e ket kot, i ke tjera e tjera, apo ne ke mësuar çfarë të bëj, siç të mësuan ty që mos ikë që këtu, ri këtu 3 ditë. Ke folur me dikë dhe çfarë ka thënë? Atëherë, unë në fakt kam ndërmarr një kanë bërë djali i dytë, më ka thënë mami bëj kujdes mos u duk si mendje madhe. Por unë në Caritas në fakt ndërmora një iniciativë të një projekti të integrimit. Me qëllim që ta bëja gjithë këshilla që jepja të ishin institucionale, mos ishin të jashtëligjshme. Mm-hmm. Edhe aty i udhëzoja shqiptarët se si të prisin një bilet në automat edhe ta bënin atë valid pa të hipni në tram, që ishte legale dhe kret objektive, dhe në për të, përfitoja nga rasti për t'ju thonë se si ata të integroheshin dhe të mos përfundonin në çadër. Sepse në fakt biseda erdhi kështu e përmbysur, por unë jap mësim në një kishë për gati 50 familje shqiptare. Dhe aty ne përveç gjuhës frënge shkëmbejmë informacione nga më të ndryshmet. Familjet e integruara apo jo? Jo, pikrisht ato familjet në çadër. Oh, zot. Po je shumë e mirë, je shumë e mirë që jep kaq shumë kohë nga vetja, me tre fëmijë, me një familje, me gjithato, jep shumë kohë nga vetja, falas, vullnetarisht. Je shumë e mirë për të. Unë e bëj me shumë kënaqësi këtë gjë sepse nga natyra dhe nga prindërit e mi jam mësuar që babi im thoshte gjithmonë njerëzore 2 minus 1 bëj 1. Por hynore 2 minus 1 bëjnë 4. Sepse Zoti të dyfishon atë që pate, nëse e ndan. E nuk të bën të varfër një bilet, nuk të bën të varfër 2 orë falas. Unë jap mësim, në Caritas kam shumë si me thanë, aksione, veprime, jap kursin e gjuhës për herë të parë në grup, sepse atje bëheshin individuale dhe vazhdonte 3 vjet një kurs frëngjishteje, unë i thash dëgjoj, të rish një orë gjysmë me një njerëz, unë si flet për një grup dhe unë krijova për herë të parë grupin në Caritas dhe bëj mësim në një grup që është vetëm shqiptar, po tani është bërë international, ka armen, ka sirian, ka pakistanez e tjerë. Edhe aty unë përfitoj që t'ju them që dëgjoni këtu, mos prisni momentin të dini jashtë, kuptojeni që ai apartament që ne na japin është kret provizor, mos u rehatoni, mos rrini brënda, dilni, duhet, ne jemi këtu për të dalë drejt shoqërisë franceze. Edhe kisha për shembull është një vend ku nuk është administrata, sepse administrata franceze edhe shoqëria franceze kanë bërë divorcin me kohë. Francezët vet janë shumë të dashur. Duhet u japësh kohë të të njohin, pastaj ata po të bën mik nuk të lëshojnë më kurrë. Familja ime ka qenë 3 vjet e gjysmë e strehuar nga një familje alzasiane. Rutina ideale, as qira, as drita, as uj, as ushqim, vinte, a ju mungon gjë, a ju duhet gjë, në momentin e Covidit në nazuri atje, tek Martin Geist, një infermiere yll bote, që kemi marrëdhënie me të miqësore, besoj përjetësisht, edhe të njëjtën gjë, unë ju sugjeroj shqiptarve të bëjnë, shkoni pranë familjeve, ti u bën një nder sot, por ai nder nuk humb kurrë, të shpërblehet nesër. Por në përgjithësi ne unë thash që ne jemi popull shumë shqiptar dhe ne jemi shumë krenarë si natyrë dhe nuk e pranojmë fort ndihmën. Ne përpiqemi të jetojmë vetëm me dinjitet. Shqiptarët preferojnë të punojnë në të zezë, të fitojnë para dhe të jetojnë të pavarur sesa të kërkojnë ndihmë. Por ne kemi nevojë për pak kohë që të gjejmë veten. Unë nuk kam punuar në të zezë, si ishte e mundur. Unë punoja në Caritas, dhe Caritasi më shpërblente duke më regjistruar fëmit në universitete, ishin tarifat e shtrejta, duke më paguar transportin të gjithë familjes, duke më paguar, kur mora apartamentin, mu mobilua falas nga Caritasi, me frigorifer, me divan, me gjithë shka, erdhen këshu, pop, makinat, por organizimi heshtur se cili antar i Caritasit thanë za qatë mungon më duhet një frigorifer për një gjysëmore
Na thuaj që akatit zbresim, ishte këtu. Do me thonë, se ti e tregonë dhe ti thua e sërka shkollaj. Jo, bota, jo. Kur i hapesh botës, bota... Të pranon. Të pranon. Të pranon. Dhe ti këtë i mëson njerëz shqiptarve të tu tani, jo vetëm gjuhën, por edhe atë gjuhën tjetër, të pa dukshmen, gjuhën e pranimit. Gjuhën e zemrës. Gjuhën e zemrës. Gjuhën e zemrës. Gjuhë shenja është tani. Të kuptojnë, si të duket? Të kuptojnë apo kanë kështu dyshime, thonë, e së shka shkollaj? Kur unë tregoj se si kam jetuar unë, ata më thonë, o, sa mirë, më zysh, sa mirë, po jo, nuk është e letë. Nuk është e letë, s'është e letë, edhe unë kam thonë me mira herë që s'është e letë. E shumë herë kam thënë që kam bërë Zotit, që unë vazhdoj të vuaj, çfarë ngecin jetën time, çfarë ku gabova ndonjëherë, por jeta pash dje atë intervistën me atë përkthyesin adorable ai zotria. Ta është jeta është rrugë, është vrapim me pengesa, ti kalon një pengesë, çfarë? Me cilin përkthyes? Me Rolandin? Me Rolandin. Po, shumë e bukur ishte. ne ju ndjekim, im shoq sa vjen në shtëpi edhe televizorin në Shqip, edhe mami im kur vjen këtu thot mu, mos më duket se jam në Francë, unë shoh filma Shqip, shoh lajme Shqip, jam në Shqipëri. Jam në Shqipëri prap. Jeta zhrapi me pengesa, kështu është, po shumë ja dalin. Edhe pse ne nuk e dim që shumë ja dalin, sa ata nuk tregojnë, nuk ndajnë eksperienca. Prandaj mund po e shijoj takimet me ju që ja dilni, sepse ju tregoni dhe për të tjerë. Më thuaj diçka, që e pyta dhe Rolandin, për njerëzit që vinë aty. Ju për arsye të tani, po për në 2022-shin, dhe me thënë, të rish në qadër, të bashkia, kur gjërat ka ndryshuar këtu, që ndodhë, si ndodhë kjo rria ardhja aty? Që ndodhë? Shumë qifte ndahen. Shumë qifte ndahen, sepse kur fillojnë vështërsit, fillojnë mendimet e ndryshme. Dikush thot hikim, dikush thot jo. Atje nuk shkohet, kemi marrë një vendim bashkarisht, dorim këtu me çdo kusht e dorim. Edhe kemi raste që janë ndarë qiftet, vazhdojnë konfliktet, vazhdojnë fëmijët, të ngelen midis dy prinderve, majtas e djathtas, fillojnë peripecit, fillojnë shumë e vështirë ta përshkruash me fjalë se çfarë ne shohim dhe jemi dëshmitar këtu të këtyre gjërave. Unë në kursin e frëngjishtes shpeshherë nuk ju bëj mësim, por ju bëj pak sociologji, nëse mund të themi kështu. Bëjmë sociologji për të thonë se si të ruajmë komunikimin, i fort është ai që mbjeton në vështërsi, jo ai që po të jetë lutur. Sepse flasin edhe aty e thonë që duam të ndajemi, unë dua të iki. Kush do të iki kryesisht? Grat? Jo, grat janë militante, grat janë duan të rrinë me çdo kusht. Kam shënuar këtu për grat që të mos e harroja. Kemi krijuar një grup të të drejtave të grave në Caritas. Jemi katër veta, katër gra, dy jemi shqiptare, e dy janë të huaja. Unë, parë që ndoshta edhe nga të qenit grua, dhe ja ku jemi, aty në këtë foto unë jam me Madame Le Maire, është gruaja që ka lulet në dorë, me gjuhë blusi imi, është kryetarja bashkisë Strasburgut, dhe në kra, gruaja me kaçurela, është Zysha Ermira, Shkodrane. Shkodrane. Ka qënë mësuese letërsie në Shkodër, ajo është një grua e fort, është e adhurushme se si ajo organizon festat tona. Unë i kam organizuar 7 vite festat e nëntorit në Shqipëri, por me Ermirën, festat tona janë bërë festat vërteta, se unë nuk ditë organizoj, unë kam marrë pjesë, kam recituar në gjimnase dhe kam luajtur teatr në gjimnase në 8 vjeçare, por nuk ditë organizoj. Ermira i ka bërë festat vërteta, si vjet ka qënë fenomenale, ka qënë vërtet shumë bukur, kanë ardhë shqiptar dhe nga Gjermania, edhe nga Belgjika që kanë marrë pjesë në festën 28-29 nëndorit, të cilën e bëmë me 26 në fakt, se ishte shtunë dhe na përshtate data.
Për të, vala, këtu jemi vërtet me 26 dhe një gjë lidhur me këtë foto. Gjitha uniformat, kostumet kombëtare që shihni aty janë bërë, janë disenjuar dhe krijuar nga një tropojane për 2 muaj. Bravo, si quhet zonja? Nuk e di nëse ajo do të deshte të përmendej, sepse më ka thënë vazhdimisht kujdes mos jem unë për foto, sepse ka marrë statusin e refugjates, ka me sa duket një problem gjakmarrje shemera dhe ajo nuk do që të figuroj në Francë. Ok, uroj të vejmë barë, fatë, fatë. Por, shumë me duart e arta ja, i ka të gjitha këto kostume. Zonja që është në mes me shamin lidhur, me syza, është gjithashtu një mësuse, ka punuar në Durrës dhe ajo ka mbaruar letërsi. Dhe mua më vjen keq, më vjen shumë keq, më vjen shumë keq, duhet ta them këtë me miliona herë, për këto vlera që Shqipëria nuk i ka njohur. Na ka recituar, po pra ti po më tregon për 3 mësuese aty deri tani. Na ka recituar koha është e maskarejve, por Shqipëria është e shqiptarëve. Unë kam lotuar duke dëgjuar Mirela, edhe jemi patriote dhe ajo është vajzë bulqize. Avancoj në mënyrë fantastike me gjuhën, Ermira punon, edhe ajo është vullnetare në Caritas, Mirela është vullnetare në Caritas, kanë filluar si nxënëset e mia me frëngjishten, edhe tani janë autonome, janë japin edhe ata mësim aty, dhe të trija bashk neve jemi qendra, si me thënë, jemi embrioni i shqiptarisë në Strasburg, ku ne vim, shkëmbem eksperienca, shkëmbem këshilla, mësojmë gjuhën, mbajmë gjuhën shqipe, mbajmë gjuhën shqipe. Un fakt desha të jap një mesazh të gjithë shqiptarëve që janë jo vetëm jashtë territor, jashtë, të gjithë shqiptarët që nuk janë në Shqipëri. Është më mirë kështu që të ju flasin fëmijëve gjuhën shqipe, të flasin shqip me fëmijët, të ruajnë gjuhën e komunikimit sepse është gjuha e nënës për ta. Të mos ndërpritet komunikimi në familje është shumë e rëndësishme. Shpeshherë dëgjojmë djalim nuk di frëngjisht, kur nëna vet nuk e pushtuar nga emocioni, nga ajo që ndjej. Thon gratë që djalim nuk di më shqip, flet vetëm frëngjisht dhe thon me krenari. I them po di ti vet, a di frëngjisht? Jo, nuk di. Po si komunikon ti me fëmijën tënd? Ka të reguar djali im, i Kristi, i Vogli. Mami tha ishte një djali tha turk që bënte shumë probleme në klasë dhe mësusi i kërkoj të vinte prindi. Dhe përkthente, turkesha 16 vjetë në Francë, nuk dinte asë një fjalë frëngjisht. Edhe përktheu djali. Edhe mësusi tha i thoshte që djali ju të ka bërkto, e ka bërkto, e ka bërkto, e ka bërkto, madam është shumë e vështirë me të. Djali e përkthente mami turqisht, kuptohej që së përkthente korekt, edhe turkesha i thoshte shumë faleminderit, jesh shumë i mirë. Ishte shumë e lumtur me ato që dëgjonte, sepse dëgjonte turqishten e të birit, nuk dëgjonte frëngjishten e profesorit. Edhe unë do thosha që flisni shqiptar, flisni gjuhën shqipe, të pastër gjuhën shqipe fëmijëve me qëllim që të ruani komunikimin me ta dhe vetë komunikimin e fëmijëve tanë me kushurinë e tyre në Shqipëri dhe jashtë Shqipërisë. Gjuha shqipe duhet jetë emëruesi i përbashkët i shqiptarëve. Është shumë e rëndësishme që ne të mlidhemi me njëri tjetrin, krijojmë vatra Shqipërie atje ku jemi, që ne shqiptarve dhe fëmijëve tanë t'ju krijojmë mundësinë e njofjeve midis tyre që të ruajmë familjet e pastra shqiptare. Djali im është martuar, djali imat është martuar këtë verë me një franko-zvicerane, me një vajzë që quhet Sara Martin. Ajo është e mrekullueshme, është punon në Universitetin e Strasburgut, ishte studente shkëlqyer dhe e mbajtën punoi aty. Është kontabiliste. Por shumë e vështirë me të. Unë nuk mund t'i qoj asaj një mesaj sa va 10 herë. S'munde, por fjala shumë e vështirë për t'u menaxhuar. Ajo ka filluar të mësoj shqip, por unë e kuptoj që është shumë e vështirë. Nuk thoshte për shembull të përgatitemi për dasëm, po thoshte të përgatitemi për basëm. Edhe ne qeshnim. Edhe thot unë ju kuptoj juve që s'flisni dot frëngjisht, se o bobosa e vështirë gjuha shqipe.
Ne qeshim, po ashtu qeshin dhe francezët me ne, por në qofë se do të ruajmë gjuhën Shqipe dhe fëmijët tanë të njife me shqiptarët me njëri tjetrin. Unë kam këtë motiv, duke bërë mësimin ne të rriturit, unë kam bërë të mundur me pak diplomaci në kishë, janë mbledhur një grup animatorësh që i mbajnë fëmijët tanë në një salë më vete në krah me salën ku bëjmë neve mësimin. Edhe ata, kretë fëmijët tanë janë kretë fëmijë shqiptarë aty. Edhe flasin shqip me njëri tjetrin duan s'duan, komunikojnë shqip me njëri tjetrin dhe njifen me njëri tjetrin. Unë e shoh si ideale nëse fëmijët tanë martohen me njëri tjetrin, që të kenë fëmijë shqiptare me radhë me radhë. Tek ne ka një fenomen, nuk e di nëse është për shqiptarët që janë në Angli e gjetkë, por shqiptarët tanë jetojnë e sakrifikojnë këtu në çadrë ku diun punojnë në të zeze, në të bardhë, por ndërtojnë në Shqipëri, investojnë në Shqipëri. Që do të thotë ne kemi kokën atje, do vim një ditë. Po le të jenë shqiptarë fëmijët tanë, shqiptarë të vërtet në Shqipëri dhe francez të vërtet në Francë. Edhe anglez të vërtet në Angli. E kanë këtë mundësi. Qofse ne do t'ju flasim shqip. Ne i themi Kristit shqip, edhe ai flet shqip, flet shqip. Ndonjëherë burrimi thot vishë opingat. Edhe unë i them mos i thuj djalit vishë opingat sepse ai atë fjalë di, atë fjalë që dëgjon prej nesh. Rudina në momentet më të vështira të miat në Francë, ku unë kam qenë vetë pesta në një dhomë hoteli, kur ishte mbyllja e tretë e Covidit, unë kam përkthyer një libër. E kam përkthyer dhe me qënë se s'kisha të drejta pune, unë ju thash atyre të shtëpis botuese, unë nuk dua as një qindark për vete, por do të paguani ju lutem postën që libri të shpërndahet kudo në përbot, ku të kërkohet. Edhe unë kam këtu të dyja kopjet, është libër për fëmijë, me qëllim që të ruajnë edhe leximin fëmijët. Ky është originali në frëngjisht. Është në frëngjisht. Më e mrekullueshme. Se me zi e shikoj, më e mrekullueshme se? Në ëndra. Në ëndra. Edhe ky është versioni. E nga që më bie drita nuk arrita lexoj. Shumë e bukur se në ëndër, po. Shumë e bukur se në ëndër. Preferova fjalën e bukur se është më shqip se sa. Po, e mrekullueshme, e drejtë. Edhe shpërndar libri në Amerikë, është janë disa kopje, janë 30 kopje në një bibliotek në New Jersey, ruaj akoma kontaktet me amerikanët që janë atje, edhe kam çuar, është në një nga bibliotekat e një shkolle atje, ku një shoqja ime e fakultetit ka dhënë mësim deri vonë atë shkollën, ka dhënë gjuhë shqipe. Po shpërndan kudo sepse ti beson te Shqipja. Beson ke Shqipja, po. Edhe ne besojmë tek Shqipja, prandaj kjo emision quhet Shqip, prandaj kemi hapur këtë dritare për diasporën. Që për ne është diasporë, është Shqipëri. Nuk është diasporë, se si duket si e largët e ftohtë, fjalë e ftohtë. Është Shqipëri. Kudo e ti ka Shqipëri, ti ke oazin tënd shqiptar aty. Te biblioteka që mund të ishte në Bulqis, mund të ishte në Tiranë, mund të ishte në Kamës, mund të ishte në Vlorë. Është në Strasburg, nuk ka rëndësi, është jetia aty, është fotografia e djalit tënd, janë ëndrat e tua, disa të realizuara, disa jo, është jeta jote, është dëshira jote për familjen, për Shqipen, për të dhënë, për të dhënë, prandaj jetia atje, për të dhënë. Siç dhe këtë intervistë që mua më preku, më emocionoi, më gëzoi. Po dua ta mbyll, duke qenë se do jepet tani këto ditë të fundit për para Krishtlindjeve dhe vitit të ri, dua ta mbyll me një me urim të bukur, me një urim të bukur. Kudo jemi ne shqiptarët, në çadrat para bashkisë, në pritje të qëndrimit apo të përzënjes, në shtëpira, në hotele. Kudo jemi, kudo vuajm, kudo jetojmë, kudo ndrojmë, kudo flasim shqip. Ne kemi një ëndër të madhe të investojmë për kthimin ton një ditë këtu, në vendin që na përket, në vendin që i përkasim, në Shqipëri, unë jam e sigurt. Dhe ti mashtove sigurinë kur e the që në të zeza më në të bardh para të vinë këtu. Pa. Për të krijuar mundësinë që një ditë të vim. U kthefshim një ditë. Po dhe në mos u kthefshim,
kudo jemi dhe shtofshim Shqipërit tona. Ky është urimi im për shqiptarët kudo janë. Nuk e di si li zhyti për familjen tënde dhe për familjet shqiptarëve që nje. Unë në festën e fundit që bëm për festat e nëntorit, nuk preferova që të flisja për historin, për t'i mërzitur, por i fola për gjuhën Shqipe. Ah, sa bukur. Ne duhet të nisim kthimi ynë dhe Shqipëria në zemrën tonë është nëpërmjet fjalës mirëdita. Në qoftë se ne do t'i themi njëri tjetrit mirëdita kudo ku jemi dhe jo të kthejmë shpinën njëri tjetrit, ne qenia bashk do t'na sjellë drejt Shqipërisë. Siç na solli këtej, së bashku ne do të vim një ditë në Shqipëri. Do të vim për dasma, për gëzime, për punë apo për pushime. Shqiptarët e kanë vendin vetëm në Shqipëri. Shpresoj që kjo ditë jetë shumë e shpejtë. E shpejtë apo e vonë, do jetë një ditë e bukur. Dita që ne do bashkohemi përsëri. Do të vim më të mirë, do të vim shumë kulturës, do të vim shumë gjuhës, do të vim siç duhet. Dhe o ditë do jetë më e bukur se në ëndër. Absolutisht, absolutisht. Do të flasim prapë. E dashur Flënza, unë të falenderoj shumë. Shumë kënaqësi për këtë intervistë. Faleminderit. Kënaqësia ishte imja. Shumë faleminderit e gëzuar festat e fundvitit. Faleminderit. Ishim në Strasburg. Tani nuk është më sekret që unë jetoj me çdo intervistë. Unë emocionohem, unë lotoj, unë qesh. Kur ju qeshni, kur ju flisni, kur ju tregoni, gjithmonë më jep kënaqësi. Të dëgjoj dhe haroj ku jam, duket sikur jam aty duke pirë bash kafe shqip, siç është ky emision është shqip, mbas me ka baltën e Shqipërisë, ajo që na lidh, ajo që na bashkon. Mos haro, subscribe Dritare Televizion, sepse është më e lehtë kur ti subscribe dhe je pjesë jona, ty të vjen lajmërimi për emisionet bukura që do të dëgjosh. Ti do të dëgjosh njërës të njashëm, histori të njashme, apo të ndryshme, por janë histori shqiptare, histori Shqiprie, ku doje ti ka Shqiprie. Klik Dritare Televizion, bashkon me ne, komento, kritiko, na përmirso, dërgo në PayPal, ose dhe thua i thjesht, unë dua të tregoj historin time, qëfar të duash ti, ne jemi këtu, unë po të presë në Shqip, në Dritare Televizion, faleminderit.